Mbrëm në mesnat ka përfunduar afati i partive politike për të paraqitur kandidatët e tyre për zgjedhjet e 14 majt pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Partia Socialiste, Partia Demokratike dhe Koalicioni Bashk Fitojmë kanë dorëzuar emrat e tyre pranë KQZ-s, por për më shumë detaje na raporton kolegu Ergys Gjençaj. Ergys, përshëndetje. Ola, përshëndetje. Po, është vërtet që mesnatën e djeshme ka përfunduar dhe afati ligjor në të cilin partitë politike, koalicionet zgjedhore po ashtu, kishin detyrimin të drejtën të depozitonin në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve listën e kandidatëve për kryetar të bashkisë e po ashtu dhe listën e kandidatëve për këshillat bashkiak. Partia Socialiste i ka depozituar të gjitha kërkesat për kryebashkiak dhe listat e këshilltarëve bashkiak këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve pas ditën e djeshme. Ndërkohë që Koalicioni Bashk Fitojmë ka depozituar këto lista pas ditën e djeshme dhe pak, shumë pak para mesnatës, rreth orës 12 pa 5 minuta, kanë mbritur dhe përfaqësuesit e Partisë Demokratike të cilët kanë depozituar dhe ata kërkesat për regjistrim të kandidatëve dhe listës e këshillave bashkiake. Ola, unë dua të rikujtoj një fakt, që këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve janë depozituar kërkesat për kandidat dhe këshilla bashkiak vetëm për 11 bashki, 11 bashki të mëdha, ato bashki të cilat kanë në përbërjen e tyre më shumë se një zonë administrimi zgjedhor. Ndërkohë që në 50 bashki të tjera të cilat përbëhen vetëm nga një zonë administrimi zgjedhor, kërkesat si për kandidatë për kryer bashkiak, ashtu edhe për listën e këshilltarëve bashkiak janë depozituar në ZAZ-t për katë. Ky është specifikimi i kodit zgjedhor dhe në bazë të këtij kodi janë bërë edhe dorëzimet këtu në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve e ndërkohë po ashtu edhe në komisionet e zonave të administrimit të zgjedhjeve ngritura pranë bashkive përkatëse, pranë këtyre 50 bashkive. Ndërkohë që nga ky moment, të themi nga mesnata e djeshme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, administrata e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve do të fillojë do të filloj të shofi të mbikëqyri dhe të vlerësoj të gjithë dokumentacionin e depozituar nga subjektet politike. Do të shohi nëse ka ndonjë gabim dhe të cili mund të kthehet për përmirësim apo plotësim dokumentacioni, e po ashtu e rëndësishme është edhe që struktura e administratës të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për dekriminalizimin do të shqyrtojë edhe formularet e vetë deklarimit të gjithë kandidatëve, formular të deklarimit në funksion të ligjit për dekriminalizimin. Duhet në disa ditë për të vlerësuar i gjithë dokumentacioni dhe mendoj gjasat janë që nga fillimi i javës tjetër mund të nisë edhe mbledhja e komisionerit qendror të zgjedhjeve për regjistrimin e partive politike. Politike, më mirë më saktë të themi e kandidatëve të partive politike për kryebashkiak e po ashtu edhe të listave për këshilltarë bashkiak. Ola. E kuptoj. Faleminderit Ergys për ulësitë e përcjella në studio. Faleminderit ju. Shkojmë live tani me